Jeni Shok, Union Uki, Kosova Gaming TV, Union Shuki, shpejt bo do like aqa ty boneni, ta. Ok, sot jena të lujt gëta 5, jom qëtu vet, my 14 van, qëtu të punëtor të mi me punu, a kuptut, që ashtut, edhe mos me di qëka e të punu puno, te në këne ki qovë, video në e kalion të akum pru, ti me kalash këtë po, që, e, o bac, që të kalash në shtrejt e komble, e, Kiki. Ta shok nena kjo puntori tjetër. Kuku. Komër. Zulfikari ka shku me pshur. A, që e ko. O, Zulfikar. Shkajtu po mërë e mamë të mija. Që. Oke, shok. Bërë një shumë like këtë video. Edhe përshkojna menjer. Me këshu shka ka në laptop. Po më thirë kjo e gjithë për thotec ma shpejt ta e kom një pun për të hinë aty www.kosovagamingtv në YouTube edhe pik.com. Please play. Still support. Tak. Shku me njerë nga më pun. Pina një gotuj. E gjithë 14 për në thirë. Hyp në kjerë tonin, tha që e kja to matë mirin, matë bukrin. Më thotë pojë që... Si në kjerë du të më shku pëjtë, ta shumë ku du të më shku, ka dole. Hej, nuj, pas ka misionin përruj, ta monim që të kjerë. Shpejt ngoj, di që e i fort. E ta është qërë gjumë, a gjumë kjo kjerë? A kjo kjerë edhe mëself? Po gjuj ka. Po jo ma zumi ja. Fuck you. Oke shok, po nisëm ka deti, ta qërim. Shka kok nena. Minigona, altia, pistoleta. Shakina me veti, kitë tonë t'i kina. Që kjo që po gjumë? Mirësht. Që to e majna. Do t'mongë inventory and cash, no snacks. Ok, shka mujna mongër një Coca-Cola. E-Cola. Ok, mushëm. Body armor, mujna me qitë një super light. Jo, së përna këtë kam punë. Si, e njo, si, mirësht. Ta që jemi full. Po nisëm ka deti, baza 32, lemrom kur mërim atje. Uki të vozit, qysha ka zatet, që. Një lopë që bon mu, midis autostradës. Kërkur se ka vrej detash përveç me, okej, agent, 14, po lemrom që jena offer edhe i kena helikopterat, gati, offer. E tash na du të mirok gilikopterat, okej, 3, 2, 1, dalim pikirit. Edhe e marim zollën, 1, 2, 3. To e hekim, 3, 2, 1, e marim zollën, 2, 3, hekim, 3, 2, 1, edhe këto e rokim, 3, 2, 1, hekim këto, edhe kështu, edhe këto e rokim, edhe na jet një i fundit, 3, 2, 1, edhe këto e hekim, s'kemi mo helikoptera, qështu super uki e krym punën, po plumat nga kanë ro dika atje, shpej, na, me të parën e kena rok helikopterin e parë, përshkak helikoptera tjerë mos me labo shumë zhurë. Ta parkojmë ndikun e qëtë e kjerin, afer, se a i jam i maj fort ose ky. Përshka ma ka vonë ato se dias vetë, edhe ta marim pëtra dyshin. Okej, I take it. Oh, come back! Du të me këtu shpejt atje. Wow, për 4 km. A i të e rejtë që kja të helikoptera për mi kre, që vetëm ja ka njësë më më gjutë. A unë ish kreti me këtë super tërtaqin. A kini bac kuku nëna ja. Kuku nëna ja. A pëse gjithë të thomë kuku nëna? A pëse po thomë pa kuku baba ja më përshamë. Kuku. Qëtu më dutë një shok. Shpejt njoni më mullja e mru. Dhe shka ma keqë. Ta shë dy fishon helikopterat. Lopa boni mu në autostrat. Po nas pohina. Pohina ka autostrata. Ka është bunkeri. Wow. Sa lerë kuka. Ta shëm edhe në radar, ta shket bota mu pëmshe. O, jëm të e qa rrugën tipa ta. Po jo, shuk i ik. Rrrr. Wuhuu. Ik bëllës e t'lash. Ik o tërtaq. Ik mor. Nashta me joystick ma let të komo vozit. Ta këtë kamera. Wuhuu. Jena tu ik, super fuqishëm me helikoptera. Ik shuk, ik, ngoj, shpejt, ngoj. Vozit ma shpejt, shtype, o, sa qip, o, agim, shtype,
Po, sa shumë shtype pa qilë, ne. Mo mërë gazin, mos i shtyp. O, ajdar, shtype mërë pa qilën. Kur ta më mëzon mua, e tash që të bot e gusht e pick, se i kom këto, të ngaj e i kom këto buret, se di zoti shka i ka qitë këto buret këtu, edhe këta të gëta që atina ja ka dhonë një ide. Ky mi qitë buret, qka po të pengojnë këtu buret, i këmër piktuit, ku, ala o të më gjujtë. I ko batë, sa si e të bo me helikopter që jo të më njekë më mëta, që ata dy helikoptera deri në fund, kanë më më njekë. Të policie mos të mjekë, se me ata kom letë. Sa në s'pujnë më mbo, i këtina unë e kamali, pa mi e kamali ja bëj vetëm. Shkam shtini mërë. Joystick i këtina me hi, o të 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 të. Ta shë ata jenë përparsion të mrok. Qe, ku ku ka bunkeri jenë. Më mërë, shka unë alë mërë. Ka dole, mërë e vetin me të një shuki. Që tu i në këthesë. Të dish kur kini me më zonë, kur heq. Kur heq. A e një largua. Yes, yes, I'm super. Shuki, shuki, winner, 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 winner. Deploy a devilish, devilishon. Oh, ku mbora, ku mqel. Shuzja puna ku ka mirë. A hini me ala kuj tipia? Wop, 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 wop. Mirë është. Tha super e ki kry punën, po helikopterat ka njek dhe më fund, edhi qim ka njek. Tash, që me shku në të laptopi, po knenat dhët me shku për majnë men, si tish me njerë këtheu për mazë. Hajdar, hajdar, ti shka e të qyrë, puno aty këshyrë mirë, shka të pikë këtë këshyri mirë. A di të e di shok helikopterat ju? Une po. Hajde, i këtu shme qukë. Di shka ku më qelë, di shka ku më qelë. Entar? Uki pohina story replay to bit research. Oh, we have unlocked. Ta shojm shakina qel. Shka kjo man. Qujt ti shka kuka. Confirm. Ok, këto e qelëm. Tash kina me qel. Mirë kina qel, 3 sane. Ok. Po shkojna tash trade supplies me ble. Edhe ta shqyri ma mujna me qel, jo. Edhe pak. Okej. Baj. Spaska. Sell and stock. Po shkoj ta shok pak me shit arm na për Los Santos. Ta këshyrim qysh po doke qaj procedura. Se kur s'ku me shit arm. Okej. Agent 4 maj. Po të ka dalë. Kjo është depoja jeme, edhe tash këtu kolega jem i ka qitë armët. Kjo është pini punve ma të zorshme në GTA 5. Të 5 pika i kom, drop off, njona kovë dishka mena. Këto tjera t'jo. Jo me Monster Mash edhe Global Signal sas nuk u lëshu. Okej, shok për fillimit, tu të me dhvohu në stop edhe mas të e vazhdojmë si të afronat e nej pika. Lidza do 37 u lëshu, Monster Mash on action. Ta është du të këtu mos pegabu rrugën, pa tjetër me shku me gjithë atë venin ku du të këta armë mi depozitu, qysh e kumë kuptu unë e ta shu edhe njerë, më open, qele e manalt. Okej, nuk jo në të livrit pikat, du të me shku mi që këto në për Los Santos dhe mi morë 150.000 eki. Ata punëtor 3 rifati edhe qërë që pëtemre dhe Zulfikari edhe tjetëri, kënë të punu a vera super, kam për shumë pare. Gom një mu, ata ka pojnë pare, op. Ue Monster Mash, ue ba dragu. Pip. Tipi ku ma kalon tipën. Pikën, që ku ma kalon? Ik shuki, leqë aty paketen edhe matja piktuit. A du t'me ju pala manel, po, o, ka dole. Wow, what the fuck? Kukuuu. Pse ma i ke kur përzuna kjo kuka. Come on asshole. Shkoj ej. Ja bo një lem të mirë veta. Se të dhe ti kuet. Alja po
s'pëdër zosha. Hajt për shkof laj. Hajt për shkof. Ala s'pëdër zot. Ta shpëdër zot. Hajt ma ka gjithë pikër në dop. Come on asshole. Qy s'pëdër zona. Qy shkaj bona vetë se e ka pushkën e shpet. Prej të orës. Ashtej sa vjen ajo. Tut. Ka dole me sidhë këtë router e ausit. Moj qëtu ka bu? Hajt. Kujen ata tyt? E kanë kry këta karierën e vetë. Mos... Shushushushu se po largohet. Mathja ti shuki tek nina. Es shpejt shpejt gas gas gas. Shok sa zor ko ka e. Pop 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 pop. Ku jeni more? Ska më kuj. Kuj ka dështu. Kuj që aty u parku. Kuj ki kolegën? A ka dol pik pi helikopterit më më roka? Po valaj! Po sosht normal tipi ja! Pre helikopterit ka dol më myt. Po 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 po. Ik pe pat shko fles po du me të myt. Shihemi ja. Ka dole më kujtë shku. Shka ku ka monster mashi ja. Kom edhe. Qyqy edhe o të mnje ka la tipi ja. U mune mu dhi. U edhe nën minuta pas nga ku. Se ku mrejt ku ona. Hashtag nën minuta. Ju kisha lut kejtve. Hashtag nën minuta. Qik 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 qik. Edhe bërni një like kushte ka bo. Qy edhe një pik atje. Po mos o myt be tash kur vin helikopter atjer vetëm këshyr një shok këshyr. Uhuu. Si jën të artë. Los Santos, how are you? Are you fine? 150.000 copa shoka di që shku mi fitu kështu për qefi. Uop. Kujtu shku. Ka tole mërë parkoj ma mirë qatë kjerë. Uop. Po vi pasha zotin edhe dy helikoptera e në të orë. Edhe këta fullirën vetëm. Ta sho, kur e qesë që to këtu. Wow. Dishka kanë me marrë qëtu. Me kaku bolt. Po marrin edhe mu. Ku e një të mqu mëre? Okej, këtu përfundon gjithë shka. Jo, nuk përfundon. A, 170.000 po mdo këta. 170.000 copa. Që aty për qefi merdhe na. Opa, opa, fum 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 fum. High bonus. Woohoo. Hajde njerë këtë që tu kape flipin. S'po mu me hop. Erdhe mdo pare që aty e mbong shok. E gjë. Pu, që shungu luki. Oke shok. Barbera që ka pëlqy. Mos arani me bo. Like, share, comment, subscribe edhe për fund. Në pu që kini shimina. Normal, misionin tjetër. Kur del sot nesër ose mas nesër. Qështu që përshkaj unë e bunker për me përfilu misionin e trejt. A këtu i përfindojmë dy misione. Jo, na misionin e 4 kina me përfilu për vindon tjetër. Këtu kësht 2-shi edhe 3-shi. Misionin e 4 video në rollet kini me këshur. Nashta dhe misionin e 5 këshurim që shka mu ka. Ma me da që ju ka përqy kushe ka këshur deri këtu, hashtag deri këtu. Kini posë edhe një hashtag 9. Për fund, shemi na video në rollës. Bu që kini, mësallim me bo dhe një like, share, comment, subscribe. Her 3, këmë thot 3 her. Qështu që shemi. Peace out.